Cere să mețăm! Ce hai! E pas pe mie, era cu pipa! Să mețăm! Tu ești Pret që aty jashtë të lezi një cigare, pret të lezi një cigare, ku shkoj ardhiti në gjumë, ku shku në gjumë? Hej, shka u gojmë, apo dorëm? Jashtë, apo dorëm jashtë? Ja, jashtë të manzët, ma mirë. Manzët. Ku e Samet? Qëtë ku e? E, mërë, ke u pësi faksi. Ke arroj shëshni. Qështë? E, veç ta buk ta gjithë. E, hani mërë buk, mirë ju bofë se... Me gërë një në në gjallë e kam. Ma, ma. Ti qka jenë të bohë, ti qka jenë të pështjelë. Ku jesë amë? O, du është jenë hapë bukë. Hani se unë të jemi aktivë, të na e vishë levizim, na nuk flajmë. Ha, vishë levizim. Hej, do të... Kri! Ja, krija, si di, ku shkri? Ku o krija? E, do të... A, kim që shohë familjarit që ju? O, kri! Tu. Ku je? Qëre, ku pe merë të këta? Vi morëm qëta në fondë të qysh? Unë e përmarë qëta qëtë jo? Qëta qëtë? Qëtë? Qëtë mërë e ti? Qëtë është arditi? Po vishë për të fëmë më dërë qëtë... O, kri! Ku je, bre? Ha! Qa e ka bënë? E gënë! A mirë, qëta qëtë për fëmë? Qëta mërë e ti? Ose e marrë unë atë qërë dush. Sto me reti, unë e marrë që tu. Do fleni këtu sot, Samet? Jo. Ko je kri? Jo, jo, ta nëshoj që atë që ki fejtë, se ka problem. Për që ta ta këmë marrë që të një e malohat. Gjuj, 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 një krukë të që atje. Gjuj, hip tu. Hip, gjuj, gjuj, gjuj. O, kërë shmi. Samet, ku një mëre, që sa së të këmë parë. O, kërë shmi, ka të kështë me mali për më parë. Bërë e gjë zemrë shtu? A kini më najtë më nejtë të tu? Nështë të kjepon fatën e këtë. Që të dujnë. Prejnë sa 4 dhe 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 dhe